Jam ish i burgosur politik, ku në burgun e Dubravës kam qenë prej muajit nëntor, vitit 98, e deri në kohën e bombardimit, dhe më thonë me 22, që ka përfundu masakra. Kjo fakt ka zgjatë një 4 ditë, kështu që dita 22 majt ka qenë pak ma voluminoze, bile une po ndaj një sëri tjetës time me emisionin e juj, sepse në atë ditë duar të hershmet me mëngjesit, kom qenë pavilonin në C, mirë për nga kushtet që në ofruan për s'ngushti, për me mbijetu, unë ju dojtova me një lutje ashtu thellë nga ndjenjat shpirtërore, duke thonë që ose na bombardojnë, ose bëhet diçka me neve, sepse i erdhi fundi durimit. Kështu që më dalën dritaret pavilonit C, aty ka qenë edhe një ish i burgosur, një Sref Aslani, tash ka i ka bënë, tash që më ka lutna, për ose për ne ose kënej. Edhe i kumpa një dy aeroplana në qilin e kaltërt, sa dy dalën dyshe, edhe i thash, që loja bashkë të ku jemi. Edhe me sy e kumpa kur një aeroplan ka zbrit poshtë dhe ka bombardu pavilonin C. Do më thonë, pak për gjenerata të reja është pa besushme, mi nuk ma besojnë këte, por këte që kom përjetu, dhe më thonë edhe tash ai shoku që isha në dhomë, sa ka me shku tash, unë veç i kisha thonë që është fute kokën në në sjetu, edhe futëm në në krevet, sepse ishte nga tymi i detonimit të granatimit, nuk është ishim njeni tjetër në dhomë. Edhe ploqen që në mbrojke, mbanë të vetëm një fijetel. Kështu që aty kemi qenë një, po thuj se të ngujum një 10-15 minuta, edhe derisa hek tymi i dhomës nga detonimi, atër kom darë edhe kom kërku ndim për i tjerëve me në qelë derën. Edhe kom pa një avdërjetishin ka qenë i bërkocit edhe a ish i bërgosur politik, a është arë me një kazmë edhe në ka qelë derën edhe imi dalë prej dhomës edhe imi bashku me në bërgosur i tjerë. Masa ne aty kemi shpëtu pa lëndimet mëlaja, unë jem lëndu pak në kokë, dërsa një shoku im në boshtin kurizor prej granatimit, një pjesë e hekurit më ka ranë në këmë, dhe më thonë këmë qenë krejti për gjakur, unë se këmë pa vetën se qëshjëm, sepse ishim edhe pa ushqim, nuk ishim shumë forca tjera për me menagju shëndetin me ndorë, por kemi me të ashtu si të stepur. Dita e shlirimit, në fakt, dita e shlirimit, tash, me thonë drejtën, unë e këmë qenë në burg dhe në 2000, në burg këmë qenë, se kur është liru, nësë kemi ditë si është liru vendi, sepse ne kemi ndëgju ato krizmat e, dhe më thonë, marraveshjes Komanovës, por unë kom qenë në burgën e Lipjanit, në të kohë, një 15 ditë, si ishtë që gjithë burgosur tjera dhe aty kemi qenë, por ne nuk e kemi ditë që është po manifestuat, por një farforme ishim të frikësume dhe edhe aty kemi përjetu momentet më të vështirat në burgën e Lipjanit, pastaj ata këshin qenë në halët veta për me shpëtu e kokën edhe neve në kanë përzime ato kolonat e sërbëve që kanë qu Kosovën edhe në mesin e atyre edhe na me transport për mdukët me një kamiona visë shqirë, tash nuk e mbaj fort men ashtu, njërë po në kanë dërgu në Nishë, në burgun e Nishit. Atër më kanë majtë aty, dhe më tonë një kohë gjatë, një për vjen parafërsisht një është 8 muja, 9 që ashtu, pastaj në gjukatën e Leskovcit në kanë dënu, si ishi burgosën politikë, shkalla e parë 2 vite, pastaj kjo amnistia që fillojë dhe në ullirun për Nishit. Një ndjenje jashtëzakonisht mirë, por unë e kisha dëshirë për të liru edhe të tjertë, burgosërit të tjertë. Kështu që ishte si ndjenje e përzime, sepse me thonë drejten një javë ditë unë e masë jom liru për i burgit, nuk kom hongras, nuk kom pi në shpinë, në shenjtë se lëverizimit me shokë që i kisha lonë të rritur. Kështu që e këmbajtem një grevë turist në atë kohën para burgut, që ka zgjatë tiku 11 ditë, greva uris, në qëse i kujtohet në dy vitet e 2000-ta, dhe unë pas 7 dite që e më liru, unë i komarë në greve turist për me bo kërkes më liru të burgosurit, sepse nuk më rikën në shpjet, nuk isha dhe ato fazet e para, dhe më thamë, pas lirimit, dhe gjendje aftirë dhe emocionale, dhe